Shpresat e Shqipërisë të drejtuara nga trajneri Skënder Gega e kanë nisur me një humbje 1-2 përballë Hungarisë këtë edicion të ri eliminator të Evropianit 2015 të kësaj grup moshe. Takimi i zhvilluar të premte në stadiumin Niko Dovana të Durrësit dhe i sjell për sportdashësit drejt për drejt dhe ekskluzivisht në kanalin e 2 të televizionit shqiptar dhe në kanalin RTS Sport të platformës tonë digjitale, ishte i vlefshëm për grupin e 4 të eliminatorëve të Evropianit të 21 vjeçarëve. Shqipëria nis më mirë lojën dhe në minutën e 27 Hoxha i vidhet mbrojtjes hungareze dhe përparon me topin deri në zonën kundërshtare, por aty pason ndërhyrjen e gabuar të një mbrojtësi mik. Taipi tregoi disak nga pika e bardhë dhe përshëndet rrjetën dhe 21 vjeçarët kuqezi kalojnë në epërsi. Por vetëm 3 minuta më vonë Hungaria barazon kur Adorian përfiton nga rrështimi i gabuar i mbrojtjes sonë dhe përshëndet rrjetën. Në barazim 1-1 do të mbyllet pjesa e parë, ndërsa e dyta do të flasë më tepër për miqtë, të cilët do të arrisin lojën e tyre dhe në minutën e 69 do të gjenin edhe golin e dytë me anë të Windekerit. Përfundimisht përfaqësuesja 21 vjeçarëve të Hungarisë fiton 2-1 në Durrës ndaj Shpresave dhe e nis me fitore këtë fushatë eliminatore.